Në moment, s'ka përfuguar asgjë. Opozit rrugaçe? Jo, nuk kam thënë këtë. Është pa vërtet. Kam thënë sjellje prej rrugaçesh nuk mund pranon komision. Kush është rrugaçi në këtë mes? Sjellje prej rrugaçesh. Ato e gjen vet, ai që duket e ndjen se është sjell si rrugaç, ta gjej vet. Unë thash sjellje prej rrugaçërie nuk pranon komision dhe një komision. Po janë zonja, zonja Ndreca. Nuk kem drejtuar zonjave. Nëse zonjat ju djeg ta mbajnë në si thot populli në ksul. Unë nuk kam drejtuar si zonjë. Kam thënë sjellje prej rrugaçërie nuk pranohen komision. Tani ai që mendon se është sjell si rrugaç, ta pranojë dhe të flasi. Po unë nuk kam drejtuar askujt gishtin dhe nuk kam përcaktuar askënd. Por tani, kur përplasën dy vet, janë të dy fajtor se ja, nuk përplaset me veten. Nuk përplaset me një vet. Unë ishin aty ishin 12 veta. Dhe unë s'po flisem me një, unë po flisem me 12 veta me opinion publik. Kështu që unë nuk ju drejtova askujt me emër. Por ju ju bën shumë përshtypje çuditërisht kjo, një fjalë imja, por nuk ju bën përshtypje shkurja mikrofonave. Shkurja mikrofonave dhe fyerja, intimidimi dhe prekja me dorë, deputetëve ju s'bën përshtypje, ju bën përshtypje kjo. Sjellja pak e hishme. A, kjo është por, as pak e hirë, kurse kjo e imja është... Në një tryez, në një sal, me 12 apo më shumë persona, sjellje prej rrugaçi përfshihet edhe femrat, edhe zonjat. Jo, përfshihet ai që e ka kryer. Jo ata që se kanë kryer. Ata që e kanë kryer, përfshihen. Ata që se kanë kryer, nuk përfshihen. Se kështu i bie që pas kam folë edhe për këta të mazhorancës. Pse e ndat ju që... Sepse ata nuk reaguan fare për asnjë moment. Pse e ndat ju që çeka vetëm për të opozitës? Sepse në fakt ata janë sjellë në mënyrë të tillë. Sepse marrja një mjetit fort dhe përplasja në tavolin, unë nuk di që është sjellë institucional. Unë di që quhet sjellë për rrugaçi. Do të thotë që ajo që ne shohim në parlament çdo javë është sjellë për rrugaçi. Sigurisht nuk është sjellë rruge, nuk është sjellë institucionale. Sjellë institucionale nuk është e tillë. Sjellë institucionale. Sjellje politike është aksion. Sjellje politike patjetër nuk e heq. Për cilën edhe po paguajnë, ë? Se u përjashtuan, paguajnë karrige. Absolutisht, edhe paguajnë përpara qytetarëve, dhe paguajnë edhe me këto epitetet që bëjun. Nëse ti sillesh në mënyrë të tillë, sigurisht që nuk është sjellje institucionale, sjellje rruge. Patjetër është sjellje politike, por sjellje politike rruge. Po pse zgjidhni ti përgjigjemi në po të njëjtën mënyrë kësaj sjellje? Rruge, zonjë Ndreca. Si? Nuk e kuptova pyetjen? Fal. Pse zgjidhni ti përgjigjeni në po të njëjtën mënyrë? Përgjigjen absolutisht. Duke u shprehur sjellje prej rrugaçit, duke lëmë fare mirë publikisht të tillë, nuk është absolutisht përgjigje në të njëjtën mënyrë. Përkundrazi, nëse ju e keni ndjekur, po duket se keni ndjekur fare. Jo, e kam ndjekur. Jo, nuk e ndjek sepse ju duhet të kuptoni diferencën e madhe që ne bëm kur ne na shkuleshin mikrofonat dhe ne na goditeshin deputetët dhe ne prapë urrim qetësinë. Cili deputet u godit? Keni fjalën për incidentin me zonjën Konomi. Ndërkohë edhe zonja Vokshi thotë që unë jam ofenduar nga Erion Braça. Ato nuk e di, nuk di ta ketë ofenduar Erion Braçe, po folet për mua, folet për mazhorancën. Dhe më vjen shumë keq që ju s'arrini dot ta bëni këtë diferencë, sepse në fakt nëse ka një njerëz që shef e bën diferencën. Nëse kishte një grup aty që mbruante qetësinë, pavarësisht detyrimit të tij institucional për të vjuar punës, aty nuk kishte marrë për të bërë gallat, kishte marrë për të bërë punë. Ne e ruajtëm qetësinë. Madje ishim në kulmin e ruajtjes së qetësisë, nuk mund di si mund mbruhet ndrysh qetësia kur tjetri të shkul mikrofonin, kur të heq mjetin me cilin ti punon, kur tenton mos të lejohet të ushtrojë detyrën. Ne jemi aty për të ushtruar detyrën. Asnjë deputet nuk mund të imponohet deputetit tjetër mos ushtroj detyrën e tij. Dhe kjo është shkelje dënueshme dhe shkelje penale madje, dhe ju i bën përshtypje një fjalë ime që në fakt s'është drejtuar askujt, s'është drejtuar me emër asnjërit. Por viktimizimi artificial që bën, ju e merrni si bazë fakti dhe e konsideroni si çështje, e ktheni në çështje. Ajo është i viktimizim artificial i opozitës. Ndërkohë